Autoritetet e shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut njoftojnë se nga e hëna do të fillojë screening testimi sipas zgjedhjes së rastit që duhet të tregojë nëse dhe çfarë imuniteti me COVID-19 ka popullata e vendit për të ndihmuar Komisionit për Sëmundje Infektive në planifikimin e aktiviteteve të ardhshme. Testimi planifikohet të bëhet me 1000 të anketuar në Shkup me mundësi zgjerimi në gjithë vendin që të merren të dhëna më reale për imunizimin aktual. Nga Komisioni për Sëmundje Infektive kanë thënë se një testim të tillë ishte bërë para një viti dhe ka rezultuar se rreth 30% e të anketuarve kanë qenë seropozitiv, respektivisht kanë pasur një far imuniteti, kryesisht falë sëmundjes së kaluar të koronavirusit. Derisa autoritetet përgatiten për screening testimin, shifrat e infektimeve të reja dhe reinfektimeve vazhdojnë të jenë në nivele të njëjta pa tendencë rënje. Shqetësuese paraqiten shifrat e viktimave nga COVID-19. Gjatë kësaj jave, nga e hëna deri të premten, janë shënuar 19 viktima, prej të cilëve 42 nga regjistri paralel termini im. Brenda 5 ditëve shënohen 6723 raste të reja me COVID-19, prej të cilëve 962 reinfektime. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në mesin e 119 viktimave, brenda 5 ditëve, 50 kanë qenë të vaksinuar me 2 dozat vaksinës. Sipas tyre, viktimat e imunizuar tërësisht kanë pasur edhe sëmundje shoqëruese.